Unë nuk mendoj që mund të ketë figura të reja për disa arsye, domethënë pikë pari, këta nuk kanë lënë vend për figura të reja. Sepse në këto 30 vite ai ka mbajtur figura të cilat thjesht i kanë bërë fresk dhe temena liderit, pra janë njerëz të cilët kanë adhuruar Zotin Berisha dhe janë aty për këtë arsye. Dyta, vet figurat në Partinë Demokratike nuk duan spikase sepse po spikatën i heq lideri, kështu që është një lloj skeme që e lë partinë në këtë lloj bataku ku është. Dhe treta, unë besoj që vet Berisha nuk i beson më askujt. Personi më i besueshëm ka pasur Berisha në këto 10 vite ka qenë Lulzim Basha, pavarësisht se sot e akuzon për mungesë besnikërie dhe për pabesë, por fakt problemi që ka pasur Lulzim Basha, problemi më i madh i Zotit Basha është që ka qenë më shumë besnik se ç'duhet. Ja. Edhe besnikëtia për mua ka qenë ndrym për në favor të Çikosit, se po na ndjekin, po na ndjekin shumë njerëz dhe ne. Pra s'duhet të ishte. Ai ka ndet besnik. Basha ka marr përsipër të gjitha rrisjet. Në momentin kur ai pranon, e njeh çfarë është Sali Berisha, ai ka marrë përsipër të gjitha. Ka marrë kostot. Ka marrë gjithë kostot. Të gjitha kostot. Berishës prapë. Të gjitha kostot. Deri poshtrimin e tij. Kjo pra. Deri poshtrimin. Tani kur Lulzim Basha i doli kundra nga Nongradën, unë jam i bindur që edhe Argita Maltezi do vi moment që do i thotë baba, më lë rrugën time se do ta bëj vetë këtë punë. Tani kam i pyetje. Berisha nuk i beson më kujt, prandaj është detyruar të fusë të bien lojë. Ja nga nisë është të cejamini? Kam i pyetje. Po. Ne bjem dakord gjithë që Zoti Basha do i humbi zgjedhjet 2025-s. Po do i humbin gjithë më. Ti mendon se do japi dorëqen mbas humbjes? Po çti, unë po flet gjithë. Jo, jo, prej. Ja ta themu se kush është lidhja. Lidhja është kjo. Tani futa rani. Jo, çiko, po të lodhë gjen një lidhje, por nuk ka. Jo, ta themun, sepse ka një çfarë ndodhi. Kjo është si puna sa mizës, çdo gjë shpjegohet me mizën, çdo gjë është Berisha. Pra Basha ky, Basha ky vuajti ri ky gjuna Berisha. Jo kalohet. Tani po themi. Un po kaloj këtu. Çfarë vuajti? Po pra, është gabim. Po pra, po ka një po e akuzoj Bashën. Ka një problem. Për besnikëri që jo mërjo, nuk është besnikëria. Për këtë po të ndonjë. Është problem. Nuk është besnikëria. Është edhe Basha vuan nga simptoma që nuk e lëshon pushtetin. Edhe një gram pushtet nuk jep. Është sindroma shqiptare e autokracisë, pra. Është autokracia. Edhe Zoti Basha do i humbi 2025, nuk do iki. Do humbi 2029 prap do iki. 2030. Edhe Basha që ke si Berisha, rregull, më dakord. Jo, po them që ka një kulturë autokracie në Shqipëri, pra. Kjo dukuri. Jo, ajo që po thoja unë, por unë po thoja, domethënë po thoja këtë pra që Berisha nuk i beson kujt, valla. Kjo është çështja. Po kush i beson kujt për të pyetur pra? I beson Basha kujt? Apo Edi Rama? Jo, jo. Edi Rama i beson kujt? Një sekond, deri dje. Sepse deri dje, më fal. Edhe një herë. Që ta qartësoj pastaj. Edi pse po ta them të bisedë? Që ne në qoftë të gjitha mëkatet që ka shoqëria jonia, vetëm një personi nuk ndihmoi maskën. Ne do të themi çdo kujt, edhe po them që ai ka edhe Partia Socialiste ka i bërë shumë të madh Zotin Rama që s'ka zgjedhje, më ka hedhë zgjedhje, ka hedhë nga status. Berishizmi është kudo i përhapur. Nuk është berishizmi, është autokracia, është lasa njerëzimi kjo. Dakor, dakor. Është që nga koha e Platonit, ë, kështu që them këto berishizmi ato terma koti, terma pa vlerë. Unë po them këto, berishizmi. Ne tani që ajo që po ndodh, ai Zotin Rama është berishiz, prandaj e mban partinë duke qenë i sulmuar nga ndërkombëtarët, duke qenë i izoluar, duke qenë ngrata. Këdo që të vër ai, nuk do të rri dot besnik valla. Domethënë, ato kjo është çështja. Pra ai nuk vëtë një kukull të re, sepse e di që çdo kukull që do vër, do t'i dalë kukull. Okej, jemi okej. Jemi okej. Tani të marrim ta shikojmë gjithë problemin nga një kënd të cilin ne vazhdimisht jemi përpjekur ta shohim. Është interpretuar që e gjitha kjo që ndodh është një përpjekje e madhe dhe e suksesshme, një operacion i madh dhe i suksesshëm i Zotit Rama për të coptuar dhe shkatruar opozitën. Nga shumë pikpamje, ka shumë këndvështrime të tilla, ka shumë mendime të tilla, ka shumë përshtime të tilla. Shumë njerëz mendojnë që kjo është një punë e pasër e Zotit Rama dhe shumë njerëz mendojnë që ai di ta bëjë më mirë se të gjithë këtë lloj pune. Tani në datën 27/26 ajo Zoti Hoxha Gjyqi. Datën 27 është dhe njoftimi për protestë. Edhe... Nuk mund të themi nuk e dim çfarë do ndodhë, po në qoftë të se... Bën vakit mos e marrë Lul Basha. Bën vakit mos e marrë Lul Basha, ne gabojmë duke folur për... duke dhe edhe këto akuza për Zotin Edi Rama. Endra Janor, bën vakit të tjerë. Janë në gabim shumë të madhë, në qoftë se vula i jepet doktorit. Dhe jo... Ku ta marrë në arrest dhe vullën? Jo, të tjerë, partia. Me partia. Partia. Dakor. Se ujin prapë Ergjys tani, edhe sikur mos e duan fare doktorin ta flakim, ujin ai e ka. Po, po lidhi. Ai ka digën, edhe në çon edhe mbanë. Ujin ai e ka. Ai ka koritën atje. Ujin e madh ai e ka. Gurtë mullirit tani, janë. Tani lulit i duhet tani dhe vula dhe gjitha që të blerë dhe pakuj ky.
Dhe Rama këtë mendon, mendoj unë, edhe shumë njerëz tjerë, mendojnë që Rama këtë mendon tani. Si të ti hedh pak ujë lulit, të ndizet dhe luli, të punoj, mulliri, që të hedhë dhe disa në një deputet këte, që bëjnë dhe qeverisë për bashkë në është anesën. Do dhe ujtë dhe grurërë. E grurë, nuk është kjo një... Si e mendoni këtë moment ju? Këtë moment jesë... Këtë moment? Këtë momentin që Luri Basha... Këtë moment jesë... Këtë moment jesë proces, nuk është moment. Se ne kemi tre vjetë me këtë moment. Procesin, procesin. Atere, si e mendoni... Nëse bën vaki ju... Po shkon drejt finalizimit të Luri Basha tani pajiset... Nëse del kjo e andër... Me gjithë uniformën dhe pajiset... Ja, ta shqitë. Gjukata e lartë në gjitha variantet. Nuk mund t'japi do të vendimin që partia i takon Lulzim Bashës, pra procedura që ka. Nuk ta kthejmë brapa. Pra, do thot, partin e ka rithemelimi, ose të rikthehet procesi për gjykim. Dhe ka shumë gjasa të rikthehet procesin gjykim varet, unë shkallë të parë, unë shkallë të apelit. Pra do zgjasi kohën e drejtësisë për të vendosur se kujt i takon partia, vula e partisë. Dekur? Tashi, e gjitha kjo kohë, atë themi, ne punon në favor të Lulzim Bashës. Tani, çfarë ndodh, them, në terrenin politik, pra po ndodh gjithë kjo për plasje dhe e rrisi spektator. Të martën, dy ditë për para, kishtë dërguar në parlament një projekt ligjë, projektin, dhe thoshte, e bëri deklarat publike. Zoti Basha? Me një nga përfaqësuesit e partisë, po që e bëri publikisht nga Selia. Në Ukrajinë. Në kryetari ndoshta. Dhe, jo në kryetari, më ishte një këthupi, që është një... Këthupi, jurist. Ne propozojmë, që me qënëse është gjithë kjo çështja e imunitetit deputetëve, ne propozojmë dhe e quajmë parlament dhe kërkojmë që të votohet, i ndryshim që deputetët, në momentin që marrin mandatin, ose një seanca, sesioni i parë parlamentar, pra kryetar, zgjidhet kryetari dhe kjo është parlamenti, brenda 5 ditëve duhet të autorizojnë me letër heqjen dorë nga imuniteti. Gjithë deputetët. Tani këtë gjën, pse duhet ta bësh të martën, por 2025-ën? Se kjo është pra, në momentin që kryetari i parlamentit zgjidhet, deputetët marrin mandatin, 5 ditë nga marrja mandatit, ata duhet heqin, të autorizojnë, heqin dorë nga mandatit. Kërkoje, mblidhuni, boni votat, dhe votoni parlament, heqin e dorë nga imuniteti. Pse duhet të ndodhë gjithë kjo? Pra, por përpiqet të bëjë. Është gjeniale nga ana juridike. Ti me ligji të dëronë që me vullnetin tënd të lirë të heqësh dorë nga një drejtë. Pra, nuk thot ligji të ndaloj këtë gjë, po thot ti me ligji të dëruar që me vullnetin tënd të heqësh dorë. Domethënë është gjetje gjeniale juridike. Juristi Zoti. Bon, ë? Juristi Zoti. Po pra, po bën nga këto formimet dhe mëria që kanë fituar kundër sa ligjit. Formimi juridik ai. Se për shembull, unë vështirëse kam parë edhe nga këta kundërshtar të Saliut, presha disa gazetar, të cilët Ndo njërë darin të thonë dhe brenë që sharakë, na vjen keqë për këse që kanë dohë dhe gjithë, po janë me ekstrem të botës, po me ekstrem janë bërë këta, kundër se liberisht vinja re, këta li beun në mërtirë, kjo edhe si kur 20.000 votat kishte, do t'i hitë të gjitha në komision kundër se... Në ato që ka thënë Berisha për Ali Beun... Ja, pra, ja, pra, ndër të thash, ojëllë të thash... Në shumë i butë. Në më thënë, Berisha në gjithë të ishtë... A i ka thënë, shumë njërës... Berisha ka shpifur... Jo, jo, përveç Ali Basha, a i ka thënë që ka vlajnë me mafjen në Ekuador, dhe më thënë. Po ndoshta Berisha e meriton me këta që ka prodhuar. Normale. Berisha prodhon armiq kokë. Me këta që jo armiq jo. Diçka me këta që ka thirrur aty. Diçka dhe mund ndoshta dhe mund ta falte se mori nga rruga bëri figurë. Ë? Diçka mund ta falte se mori edhe nga rruga dhe e bëri ministër, se nuk po flasim për gjeni për gjeni të kombit, po nga rruga me rruga. Nga hiçi, nga hiçi. Ashtu nga rruga. Nga rruga do thot kur nuk je politikan. Pra ti pa karrierë politike, ja pra ja. Në atë parti kë ka marr ai është politikan, se s'bën dot karrierë. Më fal, po ti pse i shikon gjërat vetëm fundi, nuk shikon fillimin. Pra Zoti Berisha çka ka bërë? Ka marrë disa njerëz nga rruga pa përvojë politike, pa asnjë merit, i ka bërë ministra, udhëheqsa. Po dhe i ka hequr. Udhëheqsa të mëdhej. Dhe pastaj dhe i ka sharr këta. Jo, i ka hequr dhe i ka sharr, ka shtyrë, çka dhe i ka shpifur. Po pra po. Po tash po. Këta gjatë gjithë kohës që ishin ministra, të vrisin për doktorin. Jo, për shkak të gjën kritik. Ka qenë Ali Beja. Dhe kritikoja unë ndonjëherë në korridor atje, di ç'të bënin këta. Të vrisnin këta për doktorin. Po më ka ndodhur që të vrisin për doktorin. Këta këta disidentët sot. Jo, po jo, se shikoj çfarë po thotë. Ka qenë caqi i hoqi, se nuk nënshtroheshin. Se ti po na krijon viktima kur Ali Beja e hoqi Berisha. Po pra, Ali Beja nuk është viktimë, hoqi nga ministre.
Po pra e hoqi, pra fatkeqësia ti mbajti, këta që i bënin te menar. Pra kjo është fatkeqësia që i ka bërë gati nga ministri. Po jo, mos është fatkeqësia, nuk ndoshta e ka merituar, s'është ka problem. Po krijon viktima të rreme, edhe një herë. Këta njerëzit sot. Po thet për viktima, un po them pse urren ai u bu. Po mimë ata them pse urren. Ja heq drejtën urrëtit. Ata urren, pra ta them pse. Qofse urren se. Ja ta them un. Po ti ishe kritik, un kam qenë kritik me doktorin shumë herët. Po ti ishe kritik për doktorin un. Po ti ishe kritik me doktorin, këta të vrisnin. Po patjetër po. Prit, ta mbaroj. Kur flisin për korridorët e kryeministrisë ndonjëherë, këta iknin gjithë, nga sy të këmbët po thoshën këtu. Ka ikën dhe sotëm. Jo, pra, kështu që këta herojnë e sotëm. Ta, mos i fut gjithë në i thes, mos e kanë një për tyre. Unë njoh gjithë, të gjithë me i thes. Nuk ka asnjë ashtesë. Të gjithë gjithë pa parashtim. Karriera e tyre është e bazuar mbi servilizëm ekstrem. Ata kanë ngrënë. Nëse flasin sot për politikën shqiptare, karriera e tyre është e bazuar mbi servilizëm ekstrem. Deri në spionim të kolegëve, deri në fashetheme me makinerit gjitha gjërat. Këto apologjit që bën ti për këta heroj nuk ka. Kjo është luftë për pushtet. Zoti Ali Bej sot lufton për pushtet. Zoti Basha lufton për pushtet dhe zoti Berisha po lufton për pushtet. Pra kjo nuk është luftë parimore. Lufton për pushtet, zë ishte politikan. Është luftë për pushtet, kështu që këto kualifikimet që u bën këtyre herojve ti lëm nga biseda. Foli për heroizëm këtu. Ti pra thua pra. Tani ke nisëm keq kuptosh se viktim, jo mos e the viktima gjunafte çfarë si ka bërë aty. Çfarë si ka bërë më? Edhe një herë. Tani po tregu po thoja këtë. Zoti Ylli tha që pse urren ai? E urren se ka çfarë ka thonë, ka shpifur ndaj tij. Se hoqi nga ministri. Jo më jo se ka shpifur. Edhe urren gjithë këtë pjesë atë. Tani. Okej. Kjo është normale, valla. Kjo është viktimë, valla. Është ndatë njerëzore.